Falemëromat nderuar teleshikues. Ju flas nga studioja qendrore e Radio Televizionit Shqiptar për të filluar emisionin ADN, Art Demokraci Natyr nga unë Iliri Zeiri. Ky është emisioni 40. Dhe ky emision, siç e dini, transmetohet në RTS2 dhe në RTS satelit për ju të nderuar teleshikues që më ndiqni nga jashtë Shqipërisë dhe që jini të shumë dhe unë ju falenderoj. Këtë javë unë kam zgjedhur tri argumente për të diskutuar. Argumenti i parë është editoriali, komenti i emisionit, të cilin unë kam ndërtuar duke u nisur nga një shkrim i kolegu tim Ardian Vebiu, për një fenomen që ka kohë që është bërë evident në hapësirën publike, me dëshirën, etjen dhe pasionin që ka shpërthyer nga shumë tashtu quajtur albanolog alternativ për të shpjeguar gjithçka dhe të gjitha gjuhët me gjuhën shqipe, pra me shqipen e sotme. Pastaj në pjesën e parë, në atë që unë kam quajtur demokraci, do të diskutojmë për një libër të një prej personaliteteve të dalluara të kulturës shqiptare, të administratës shqiptare, ai është general Sandër Leshaj. Për librin e tij dhe për disa nga argumentet atij libri të shkëlqyer, ne do diskutojmë në pjesën e parë dhe pastaj në pjesën e dytë do të lidhem me një profesor nga Prishtina, me Shukri Klinakun, fizikan, me të cilin do diskutojmë problemet e fizikës, por edhe problemet e Kosovës sot. Po përpara se të fillojmë me të gjitha këto, në fillim komenti im, pra sigleta dhe komenti im. Pra, si që thash, komenti im titullohet Gjuha Shqipe, Gjuhëtarët dhe Albanologët Alternativ. Para disa ditësh, shkrimtari dhe studiuesi i njohur Ardian Vebiu botoi në revistën Peizazhe të Fjalës shkrimin Kur edhe Sosyri, në të cilin analizonte fenomenin e përhapur veçanërisht keq në këto kohët e fundit, të cilin ai e quante Albanologjia Alternative. Po çfarë është kjo? Ka një grup njerëzish, zakonisht pa formim profesional në gjuhësi, që kanë arritur me bashkëfajsinë e gazetarëve të papërgjegjshëm të imponojnë bindjen në publik se albanologjia profesioniste, përfshi edhe gjuhësinë historike dhe etimologjinë e Shqipes, po i shmanget misionit të saj në thojza patriotik dhe po e shtrembëron të vërtetën lidhur me gjuhën Shqipe, historinë e saj, marrëdhëniet me gjuhë të tjera dhe rolin e saj në gjenezën e këtyre të fundit. Duke synuar diçka në thelb të kundërt, për ta thënë me një metaforë, me atë që ndërmori në kohën e vet Koperniku, këta njerëz e kanë kthyer Shqipen nga periferia në qendër të universit gjuhësor të Europës dhe më gjërë dhe pa u ndalur me kaq, vazhdojnë ta përdorin lëndën gjuhësore të Shqipes si fener për të ndriçuar misteret dhe errësirat gjuhësore historike të gjuhëve të tjera. Ai më tej thotë se që disa njerëz mund të mendojnë kështu, kjo nuk është ndonjë arsye për të shqetësuar, por që këta njerëz kanë arritur të tingëllojnë bindës për masën e publikut dhe t'i paraqitin elaborimet e tyre si gjuhësinë historike që i duhet doktrinës kombëtariste shqiptare, kjo nuk mund të shpërfillet si thjesht patologji e mendjeve naive, të paformuara ose të fantaksura. Ai nuk i fajson ata, sepse nuk është faja i albanologëve alternativ që masa e shqiptarëve mbetet çuditërisht e interesuar për origjinat, përfshi këtu edhe origjinat e fjalëve. Këta vetëm sa e kanë shfrytzuar këtë interesim në thelb irracional për të përhapur teoritë e tyre. Çfarë më shqetëson mua, vazhdon Vebiu, është se një masë e madhe njerëzish i adopton si të vërteta patriotike rrejshmëritë, paranojat dhe budallallëqet që i ofrohen me pjesëmarrjen entuziaste të mas-mediave dhe atëherë vjen e dobësohet vetvetiu besimi qytetar ndaj dijes albanologjike profesioniste dhe mbështetja ndaj institucioneve publike që e mirëmbajnë këtë dije. Në kuptimin që kjo mas njerëzish tani do të parapëlqej një amator që thotë se fjalët e gjermanishtes shpjegojnë nëpërmjet shqipes ndaj një profesionisti i cili tani kritikohet haptazi dhe pa të drejtë se e ka nxjerr leksikun e shqipesh si të preardhur në përqindje të lartë nga slavishtja. Pyetja e parë që i lind mendjes së arsyeshme përballë këtij shembulli është se ç'pun ka njeriu i rrugës të interesohet për preardhjen e fjalëve të gjermanishtes. Pyetja e dytë është se ç'pun ka njeriu i rrugës të vrasë mendjen për preardhjen e fjalëve shqipe. Vetëm pyetja e tretë do të lidhet me temën
e këtij shkrimi, thot Vebiu. Dhe pikërisht, lehtësinë pa përballueshme me të cilën ky njeri i rrugës beson argumentet e amatorit dhe i përçmon argumentet e profesionistit. Përballë kësaj pyetje të tretë, vall, nuk i duhet gjuhtarit që të ndërhyjë në sferën publike dhe t'i dalë zot fushës së vet, që është dia rrjedhës shqipe për fshiktu edhe historinë e saj? Të gjitha këto më shkua në mendje kur më doli përpara rastësisht ky paragraf nga kursi i gjuhësisë së përgjithshme të Sosyrit, që mbahet si vepra themeluese e gjuhësisë moderne. Ja si shkruan ai: në jetët e individëve dhe të shoqërive, gjuha është faktor me rëndësi më të madhe se çdo faktor tjetër. Që studimi i gjuhës të mbetet thjesht në duart e një grushti specialistësh, kjo do të ishte një gjë krete papranueshme. Në praktik, studimi i gjuhës në një mënyrë ose në një tjetër është preokupimi të gjithëve. Por pasoj paradoksale e këtij interesi të përgjithshëm është që asnjë temë tjetër nuk ka ushqyer nocione më absurde, paragjykime më të mëdha, iluzione më të mëdha ose fantazi më të mëdha. Nga pikpamja psikologjike, këto gabime janë ato me interes, por është detyrë parësore e gjuhëtarit që t'i denoncojë dhe t'i çrrënjosë sa më të rësisht që të mundet. Ja pra, Sosyri në Gjenevën e qytetruar, në zemër të Europës, e quante detyrë parësore të gjuhëtarit denoncimin dhe çrrënjosjen e absurditeteve, paragjykimeve, iluzioneve dhe fantazive që përfton në mendjet e njerëzve interesi masiv për gjuhën dhe studimin e saj. Ky ishte komenti ADN-s, të cilin unë ndërtova me editorialin e peizazheve të fjalës, kur edhe Sosyr, shkruar nga Ardian Vebiu. Dhe tani do të kalojmë në pjesën e parë. Demokracia është sigleta e kësaj pjese, e cila pas sigletës, pra të cilën ju do të ndiqni me njëherë pas sigletës Demokracia, ku do tjetë këngë, një këngë e njohur e Skorpionsave, Wind of Change. Ja pra, erdhëm në studio tani. Sedën me ju, duke marrë shkas nga ky libër, të cilën i lutem regjisë që ta fokusoj, është ky libër këtu. Libri titullohet Udhëheqja ushtarake, globalizimi dhe rasti i Shqipërisë. Edhe një herë po i lutem regjisë që ja ky është libri. Faleminderit regjia. Ky është një nga ato libra që jo vetëm lexohet me një frym, po ka një trajtim shkencor, ka referenca pa fund dhe është kaq i qartë në ato që ju doni të tregoni, sa që do të ishte mirë që të ishte vetëm në tavolinat e profesionisteve, por edhe për një publik më të gjerë. Ajo që mua më ka bërë përshtypje në këtë libër është sidomos kapitulli i parë, globalizimi. Ju e keni analizuar atë, i dashur Sander, këtë kapitull, ashtu si kundër unë kam gjetur të analizuar edhe tek librat që kam lexuar nga të tjerë filozof, profesionist, se ju keni bërë një shterim të kësaj teme dhe jini referuar të gjithë autorëve që janë marrë në mënyrë të detajuar me këtë dhe në mënyrë të thellë. Dhe pikërisht me këtë doja ta nisja edhe unë pyetjen e parë për ju. Pra, si ndikoi globalizimi edhe në konceptet e tjera që kemi ne tek ADHD-u, tek UFIT, tek gjeografia, apo për të arritur pastaj edhe tek problemet që po shikojmë sot? Unë besoj që ne ndodhemi në fillim të një epoke të jashtëzakonshme të historisë njerëzimit, që nuk e di se çfarë emri do t'i vënë ata që vinë pas nesh, po pak a shumë tani mund të quhet globalizimi. E ka marrë një emër, ndoshta është i përkohshëm si definicion. Por duke qenë se jemi brenda në të, ne akoma nuk e kemi fuqinë për ta perceptuar atë që po ndodh. Por në fakt jemi në fillimin e një ere të re të njerëzimit, që ka të bëjë me që sintetizohet rreth kësaj fjale. Ne që në thelbi është ndryshim. Dhe nuk është fjala se ndryshim, historia e njerëzimit është ndryshim.
Ajo që është arena e epokës sotme është ritmi, tempi, shpejtësia me të cilën po ndodh ky ndryshim. Përgjatë historisë është rritur në mënyrë eksponenciale shpejtësia. Dhe kemi një problem që duke qenë se ne jemi sisteme lineare, ne njerëzit jemi mësuar të mendojmë në mënyrë lineare, të ndodhur në kushtet e një ndryshimi eksponencial, jemi në pamundësi të kuptimit të saj. Kjo ndodh për gjithë. Por është e rëndësishme që të tentojmë për ta kuptuar, ndoshta se kemi për ta rrokur të gjithën se është shumë komplekse, por për tentuar, sepse ky globalizimi sfidon shumë nga paradigmat me të cilët ne jemi rritur. Shumë paradigma themelore. Po themi ashtu sikundër dikur koncepti për heliocentrizmin zëvendësoi geocentrizmin. Pra, kur njerëzit kuptuan që nuk është toka qendra, por është dielli qendra për shembull. Ishte ndryshim i madh. Edhe tani jemi pra paradigma atëherë ishte toka qendra ose dielli qendra. Tani jemi prap në një moment të ndryshimit të shumë paradigmave që lidhen pikërisht me shpejtësinë e ndryshimit dhe ku është thelbi i kësaj? Thelbi i kësaj është tek fuqizimi eksponencial i njeriu si individ. Koha jo, përmes mundësive teknike, teknologjike, i ka dhënë instrumentat pa njohur më parë njeriu, individit. I ka dhënë mundësinë të informohet, monopoli mbi dijen, që ruhej në për katedra, ruhej në për vende të tjera, është pothuajse është thyer shumë, nuk është dukur, po është. Dhe njerëzit kanë rënë në dispozicion të një dije të pafundme, e cila rritet me ritëm eksponencial. Tjetër, njeriu ka janë rritur fuqitë si përmarrjes ti, fuqia e ndikimit njeriu sot në botë është e jashtëzakonshme, qoftë për mirë, qoftë për keq. Një njeri i vetëm sot mund bëjë gjëra që si bënin dot shtete. Për mirë. Por edhe për keq. Sot një terrorist, e qartë, mund të ndryshojë historinë. Individ që e njeh mirë mjeshtrinë e informatikës, e kibernetikës, mund të bëjë gjëmën, mund të bëjë gjëra që si bot do të një shteti tër, një person. Do të them që globalizmi është një proces i cili po e shkund, po realisht botën në themelet e saj. Dhe sfida jonë është sot, e para ta kuptojmë, e dyta, të pajtohemi me të, mos mundohemi të kundërvihemi për ta frenuar, se nuk frenohet. Dhe të mundohemi që të udhëtojmë bashkë me të dhe të mundohemi ta udhëzojmë pak në drejtim të qëllimeve tona. Po shumë gjëra, po të i kalohen, shumë koncepte, shumë mite, shumë besytni, shumë besime tonat, edhe vlera tonat, po shkërmoqen paranesh përballë kësaj fuqie të jashtëzakonshme që vjen nga individi i fuqizuar shumë. Ju përmendni aty këtë një koncept që mua më ka pëlqyer shumë, thoni që epoka e globalizimit prishi ose e rrafshoi gjeografinë, nuk ekziston me gjeografia, dhe kufit tash janë kufit digital. Si ti kuptojmë këto? Po, e kam formuluar disi provokative këtë çështje që them globali. Dhe pastaj do të kalojmë ju i mbështetur shumë ose ai autor që ju ka frymzuar, me cilin jeni marrë shumë në libër është Friedman. Friedman është njëri nga ata që ka marrë shumë. Ky është Thomas Friedman, po. Thomas Friedman. Por edhe Friedman thotë diku që tani bota po bëhet, po zvoglohet për ditë më shumë dhe po rrafshohet, kuptimin është metaforik. Metaforik, pa tjetër. Por do të thotë po bëhet e lehtë për të eksploruar, për të arritur nga njeriu. Atë është e vogël, thotë. Ka shkuar nga XXL, ka shkuar në S. Pra si madhësi, është zvogluar. Ka shkuar në small dhe është rrafsh, është flat. Edhe ka edhe librin aty, The world is flat. Lord is... Është kuptimi është bërë shumë e lehtë, lehtësisht e aksesueshme. Dhe çfarë ka ndodhur? Sidomos ne jemi një shembull tipik i një vendi të impaktuar nga globalizimi, jemi ne. Sepse na kapi në një pas një periudhe një letargjie shekullore ose milenale. Na kapi
kjo epok. Dhe u përfshim të, pa u menduar dy herë. Po themi, për pjesa më e madhe shqiptarëve ka kaluar tek smartphone-i pa përjetuar telefonin normal me kabl. Telegrafin? Telegrafin, jo, po, jo. Nuk e shpjegon dot. Po, telegrafia do të hargjosh kohë për të shpjeguar se funksionon. Po, dhe telefonin normal, klasik, me tel, me kabl, që është vetë fjala telefon, se ka përjetuar pjesa më e madhe shqiptarëve, ka përfunduar direkt në smartphone. Do thotë që kjo val, ne ka prekur më shumë nga gjithë tjerët, dhe ne u përfshim të, sepse globalizmi, një ndër gjërat, është pa fund kjo, si nuk del jashtë emisionin për të marrë thellësisht me këtë çështje, po një ndër gjërat ka lehtësuar lëvizjen e njerëzve, dhe ne jemi kombi europian, besoj, që kemi pasur tektonikën më të madhe në ndërtim të numërave të popullsisë që lëvizi, mas 90-s, pikrisht kur filloi, kjo, e gjeta se po kërkoja një citim që keni gjetur ju që na karakterizon dhe ne. Dhe çka ndodhur? Kemi lëvizur shumë. Gjysa shqiptarve është jashtë Shqipërisë. Dhe unë them, në mënyrë provokative, dhe nuk e them sot, libri është i vjetër, nuk është libri i ri. Po, e qartë. Është pjesë asaj shkujdesës time tipike që unë si ka bërë si provokim. E di që libri është i vjetër, por libri është shumë aktual dhe është nga kjo, do më thënë, meret me ato konceptet ose me problemet universale që mbeten edhe sot e kësaj dite, janë aktuale. Por, se ja kam thënë dhe para ca dite, publikisht një temë tillë. Qytetarë shqiptarët kanë ikur. Ne jemi popull, që jemi shtetë që gjysmën e popullsisë vetë ka jashtë. Tashti puna, themun, është këshu. Por ne kemi kufi. Çfarë janë kufit sot? Kufit normalisht janë vija që definojnë një zonë të interesit kombëtar. Që brenda këtyre kufive do të jenë dhe interesat kryesore të vendit, toka, pasuritë kombëtare, njerëzit që është aseti më i madh. Tashi ne kemi jashtë kufirit njerëzit. Aseti numër 1, më shumë se mineralin vlen njerëzit apo malet apo fushat apo lisat e gjatë janë vetë ta njerëzit e shkurtër ndoshta. Po këtë kemi. Tashi mund të them këtë që kufit në kuptimin e globalizmit janë ato kufi që definojnë interesat tona, të cilat nuk janë më të përputhshëm me vijnë gjeografike. Pra them, në mënyrë provokative dhe metaforike, ka ardhur koha për një rishikim të kufive në një kuptim të gjerë. Dhe ne duhet të interesohemi, të përfshim brenda kufive tonë, kudo kemi interesa. Ata shqiptarët e Michiganit atje, shqiptarët e Italisë atje, të Zvicrës, të tjerë me radhë. E këshu me radhë, pra është koha për të thënë që të ngjelesh në sentimentet e vjetra, po thuj se folklorike tashmë, të definimit të interesave si pas geografis, tokës dhe burimeve, do të thotë të ngjelesh në primitivizm. Thot, diku e kam cituar dhe në libër, një studius që thotë, sot, në kohën e sotme, vetëm kombet e botës tret, e definojnë të ardhmën e tyre të bazuar këtë territori, dhe pasurit e tokës tyre, ke toka, fetishizimi i teritori dhe i pasurive të tokës. Nërkohë që globalizimi tjep mundësin e shfrytëzimit një minerali tjetër që është mendja dhe inteligjenca njërzore, të cilën ne kemi të mjaftushme, por që kemi për te kufirit. Po. Dhe në këtu kuptim, thëmë që kufit sot, Mila thot është një studius tjetër, Mandelbaum thot që ka ardhur koha, në globalizimi, thot në vetë vete, globi, është i mbërthyer nga një rrjet metalike kufish, pra harta politike, ato vjet e kufirit të botës, i ngjajnë si një rrjet metalike që mundohet me mbajt botën të ndrydhur, ndërkohë që tani këtyre kufive po i bjen zamka geopolitike dhe po ndryshojnë, sepse shumë gjëra janë për te kufive sot. Absolutisht. Shumë gjëra. Sot ke kompani shumë komshe, që funksionon në gjithë botën, ke rrjete e furnizimi. E baj për shembull apo kujtun Amazon. Amazona të tjerë me radhë që lindin për ditë. Është një botë tjetër. Dhe vlera praktike, përveç diskutimit filozofik, po themi për këtë punë, vlera praktike që unë besoj ne duhet të mundohemi të kuptojmë është pikërisht kjo. Ti përshtatemi kësaj bote të ndryshuar, të mundohemi të kuptojmë që tashmë jemi edhe ne qytetarë të globit. Dhe të marim këtë si një oportunitet dhe jo si një fatalitet që përna bje se ka shumë që globalizimin e mallkojnë shumë sot botë. Po. E mallkojnë ata
nostalgjikës e të shkuarës që duhet mos u prishen konvencionet ose rrethanat favorizuese të krijuara nga historia, sepse po dalin tri, po dalin sfida të reja. Dhe, për ne kemi faqi, duke qenë se strazhgojmë shumë nga historia, duke qenë se kemi atë telefonin fiks në shtëpi, ne duhet edhe fakti kemi premisat për të përfituar më shumë nga tjerë. Mirë po, a kemi përfituar ju për fat të keq që citoni, ne citoni këtu, kur analizoni se çfarë ndodhi pas rënjes murit Berlinit, se jo pa qëllime vume dhe këngë bashkë, kemi qenë në konsultim bashkë për të referuar Skorpionsave dhe Wind of Change. Ju keni zgjedhur një citat nga Friedman që tregon se këtë liri, këtë frymë apo këtë pasuri që sill globalizmi, në fakt ne për ne ka ardhur në një formë tjetër dhe un po e citoj. Është fjala për tregun. Nëse tregu juaj lir është plot me semafor dhe pa autostrada, ai lind stagnacionin, thot Friedman. Pra Friedman e ilustron rolin e shtetit përmes shembullit të mposhtëm. Dhe thot, pra nëse tregu juaj lir është plot me semafor dhe pa autostrada, ai lind stagnacionin. Nëse tregu juaj është plot me autostrada dhe pa semafor, a i lind kaosin. Në rastin e Rusis dhe të Shqipris, globalizimi prematur, pas shëmbjes e komunizmit, soli vetëm autostrada, por pas semafor. Autostrada në kuptimin metafora, nuk bë fjallë për autostrada, bë fjallë për lirin e pa reguluar. Se liria mund tjetë liri kur regulohet. Në mënyrë demokratike, jo në mënyrë, por kur regulohet. Ta Shqipria, e thot ai, por ne i me vetë dëshmitar, s'ka nevojt nga thot ai, që në fakt është një shembul tipik i shëndrimit nga një vend që kishte vetëm semafor, deri në 90, pra vetëm regula dhe asë një mundësi lëvizje, në të kundër të në ti që shemi gjithë semaforet, pra shemi të gjithë regulat, dhe i hapi rrugë të lirë kaosit. Dhe pasojat është të koti themi sepse i ndjejmë të gjithë i shohim për ditë e për ditë. Dhe arti është të kuptosh kush është balanca midis semaforit dhe rrugës, pra lirisë dhe rregullit. Jemi gjithmonë me librin, po marrim po flasim për disa nga po diskutojmë disa nga pjesët më interesante, disa nga çështjet më interesante të librit, udhëheqja ushtarake, globalizimi dhe rasti i Shqipërisë, shkruetur nga Sander Leshaj. Dhe meqense kemi dhe argumente të tjera i dashur Sander, unë dua të kalojmë tek një çështje e dytë, tek një kapitull i dytë që unë kur e lexova, mbeta i çuditur. Jo vetëm për interesin që ju keni treguar, por edhe pash për herë të parë që një trajtim i tillë më duket sikur bëhet për herë të parë në literaturën politike, sociale, shqiptare, që është ai për organizatën dhe organizimin. Ndoshta unë nuk kam lexuar tjetër dhe i kërkoj ndjes teleshikuesve që po shprehen kështu. Po për mua ishte era e parë dhe ju e keni shkruar me shumë pasion atë dhe jeni marrë shumë me të. Çfarë është organizimi, organizata? Sepse ju thoni që pra, se ju do një të arini të drejtimi, apo jo? Pa. Ja, ky ishte, aji që përmëndët pak më përpar, Mandelbaum. Pa, Mandelbaum. Ky fletë për të zamkën geopolitikit kufive që... The rise and fall of peace on earth. On okay. Earth. Ta shti, të duket si një gjë burokratike, kur thua organizat, organizim, organizimi, dhe shqiptarës, sidomos, kur dëgjojmë fjallën organizim, ja, ky është prapë një... një për menaxhimin pak a shumë. Mirë po ju jeni marrë dhe unë aty pashë kjo është një dukuri që lidhet që shkon që fillon me Kantin, pra është një dukuri që ka në thelbe dhe filozofinë. Çfarë është organizimi dhe organizata? Tani kjo duket sigurisht është fjala më ordinere. Flas për organizim se prozaike. Po, sepse të gjithë besojnë që din të organizojnë. Dhe për fat keq në Shqipëri, por jo vetëm Shqipëri, edhe gjithë po Shqipëri sidomos, kjo çështje e organizimit është kuptuar si çështja atyre muzikantëve që atyre muzikantëve popullor që bëjnë këto pjesë të shkurtra 2 minuta, 1 minutë, i bjen një kabaje me klarinet për 2 minuta dhe për këtë ti nuk ke nevojë për partiturë. Ti e mëson dhe i bie. Me vesh edhe.
Që ose të bësh një simfoni, të duhet t'i shkruash. Pa tjetër. No. Në Shqipëri, përgjithsisht, organizim do thot drejtim me vesh. Këtë kështu e... Pa. Në përgjithsi, e kam veshur. Me intuit, ajsa njëri thot, unë do t'a bëj strukturën me 10 vartës, pra një shef me 10 vartës, njëri 200, njëri me 3K. Do banë thjesht improvizohet. Edhe kur bën strukturën dhe. Do faqe ta kuptoj edhe teleshikuesi kur flasim për organizim, kemi fjalën për organizimin e vendit, të shtetit, çdo organizatë. Çdo organizatë duhet organizuar gjithçka. Shteti, shkolla, pra njeriu duhet organizohet që të shtyjë jetën e tij, që të menaxhojë jetën e tij. Edhe problemi që unë kam dashur të trajtoj aty dhe ka pak edhe çik teori ka aty, kam dashur të them që organizimi duhet mësuar. Duhet mësuar. Pra një po themi një mjek dhe një drejtor spitali janë dy profesione të ndryshme. Një drejtor shkolle dhe një mësues janë dy profesione të ndryshme. Një drejtor dhe një specialist janë dy profesione të ndryshme. Ndërkohë që për këto drejtore që janë kryer në përgjithësi ne thjesht marrim një nga poshtë, i themi është spital, po vendosim një mjek se di ta bëj. Apo është shkollë, vendosim një mësues krye. Pa imësuar këtë profesionin tjetër, që është drejtimi. Drejtimi ka dhe organizimin si pjesë instrumentale. Unë e shof në Shqipëri dramatike mungesën e jashtëzakonshme të njohjes së thelluar, shkencore, sepse kjo shkencë ka lisitë e vete, ka rregullat, ka parime, ka teorema, ka formula. Ju bile keni përmendur aty tre modelet, modelin francez, modelin gjerman dhe modelin amerikan të drejtimit. Ka shumë, ka pa fund. Njerëzimi ka harxhuar shumë për t'i zhvilluar këto koncepte, këto teori, për t'i protestuar në praktikë, edhe është një proces që vazhdon. Në Shqipëri, për mua, që e kam parë në gjitha nivellet, nga nivelli poshtë deri në nivel lart, kam parë lehtësinë e jashtëzakonshme të improvizimit, sepse ka ose organizim, kur do të zgjidhësh një çështje afat gjatë, kjo bëhet për mes organizimit, thot teoria, thot shkolla, thot shkenca. Kur do të zgjidhësh një çështje qastit, kjo bëhet për mes improvizimit. Thjesht aty zgjidh për momentin, po kjo është një zgjidhje momentale. Ne tani këtë improvizimin e kemi në fakt, e kemi doktrinë bizotruse, kombëtare në një farë mënyrë, për mes improvizimit zgjidhim, mundohemi të zgjidhim çështje që nuk zgjidhen, dhe prandaj na dalin që duan edhe llogari nga njerëz. Po pra duan llogari dhe prandaj na dalin si rregull për herë na dalin që mbasi bëjmë rrugën, kujtohem për kanalin, mbasi bëjmë këtë na del ajo tjetra, sepse nuk kemi partitura. Bëjmë kaba me klarinet për 3 minuta. Më fal, po ju ndërpres. Kjo semantika e qendrës së Tiranës është shembulli par excellence se domthonë qendra e Tiranës është bërë dhe është ribër, më duket ja 3-4 herë, 5 herë, 6 herë. Po nuk është vetëm kjo. Kto është pjesa fizike, pjesa infrastrukturës ku duket është më plastike, duket qartë. Po është më rënd atje ku nuk i shohim gjëra. Nuk i shohim absolutisht. Ligje për shembull që ligje që bëhen, ligje që kundërshtojnë njëri tjetrin, sepse nuk janë në kuadrët e një matrice të madhe ku janë vendosur që ka vendin e vet secili. Para disa vitesh ka qenë ishte në kufit e, jo kufit, por për te komikës, ishte kjo që ne kërkonim, para disa dekadesh ka qenë, kërkonim të hyrim në Unionin Ndërkombëtar të Postës, Shqipëria. Ta ndarsohe, ishte kujtu një drejtorin që ta ndarsohemi, dhe masi atje i thonë që jeni antarësuar nga vitin 1926, diçka tillë, jeni antarë, mësu, sepse... është ky improvizimi është defekt kombëtar. Improvizimi rrafshon kujtesën, se të heq kujtesën edhe të heq historinë. Dhe kjo, ajo, mesazhi im që duhet, që e kam harxhuar gjithatë kohë për të marrë, është jo për të mësuar dikujt si bëhet kjo punë, por për të dhënë mesazhin që kjo gjë duhet mësuar. Duhet gjetur një mënyrë për ta mësuar. Sepse pasojat janë të pa imagjinueshme. Të pa imagjinueshme. Ne merremi gjithmonë në Shqipëri sot. Gjithë lufta kryesore e medias bot për shemb për një rrugë të caktuar u bë korrekte apo jo? U bë asfalti i duhur? U tendri u bë sakt? U menaxhua mirë fondi? U zbatuan me korrektësi parametrat? Okej, dakord.
nuk gjën njëherë njëri thot, por mirë, a duhet bëhet kjo rrugë apo jo? Po, është pyetje fundamentale kjo. Se në basë kjo rrugë s'duhet bëhet, ti mund ta bësh perfekt. Pa, pa, i qartë. Mund ta bësh duke zbatuar gjithë kriteret, gjithë rregullat. Por është thjesht afar s'duhet ta bësh fare këtë rrugë sepse duhet bësh diçka tjetër përpara. E kjo është çështje shumë e madhe. Del jashtë kornizës për të marrë thellë me këtë. Kjo më kujtoi diçka tjetër. Mehmet Aliu, që jam duke lexuar diçka, do ta kem në një nga emisionet e ardhshme, është rasti tipik i drejtuesit, ai që themeloi ose që krijoi Egjiptin modern, siç thuhet, po është rasti tipik i njeriu intuitiv. Dhe gjithçka e bëri me intuit, sepse ai në moshën 40 vjeç mësoi të shkruante, se s'dita të shkruante, as lexonte. Dhe gjithaj sukses që ai arriti ekonomik e hodhi në erë në fund fare pikërisht kur donte të bënte në ato në Nil, tek derdhit e Nilit, donte të bënte diga që nuk ishin të nevojshme, po i kalonin dhe kapacitetet dhe mundësitë që kishte vetë Egjipti dhe e futi Egjiptin ashtu siç e ngriti e hodhi Egjiptin. Ta bënte me Kaba. Me Kaba. Ashtu siç e ngriti e hodhi në det. Sa përmendë Mehmet Aliun ka një thënie që atribuon Napoleonit, kër është marrë me mamlukët në Afrikë, me këto fiset mamlukët, dhe thote një shprehje tjilë që i lidhet me organizimin, që thote një mamluk, një luftar mamluk, i mund për herë 5 francezë. Dhjetë mamluk janë barabartë me 30 francezë. Por 100 francez i mundin për herë 1000 mamluk. Dhe këtu do dalim tek kjo është organizimi. Dhe këtu do dalim organizimi. Kjo është gjë që duhet mësuar dhe kjo e bën diferencën. Nuk janë talentet individuale që bëjnë, pra, në mënyrë individuale mamlukët ishin më të mirë si luftarë se francezët. Po sfitonin dot kur se kur bosh 100 fillon të zihen me njëri tjetrin ose ngatrohen, nuk prodhojnë dot sinergjinë. Dhe un këtu tash do të kaloj në atë që është profesioni juaj, ushtria ushtarak, do të thënë si ushtarak, sepse organizimi arrin kulmin. Jo, kjo është për pjesën tjetër. Aty te von Krieger ishte. Aty ishte gjëja që jo këtu, kaloni tek ato të tjera. Faleminderit regjia. Jo te ushtria. Dhe ju përmendni aty organizimi, ja këtu jemi. Kjo është po. Të po mbajë pak. Mbajë pak këtu, të lutem. Organizimi arrin kulmin pastaj tek veprimet luftarake. Dhe ju keni marrë shembuj nga lufta franco-gjermane. Dhe keni alë, domethënë duke u mbështetur tek parimin, mos gabojmë, i Kantit që vuri njeriu në qendër, keni analizuar disfatin që psoi ushtria gjermane nga Napoleon Bonaparte. Si është kjo ngjarje? Dhe pas kësaj pasaj dhe përpjekja që bën gjermanët për të ridimensionuar. Në kjo vepra këtu, vom Kriege, është një nër veprat që në fakt në shkollat e mira të politikës, të biznesit, edhe shkollat akademi ushtarake, është e detyrushme. Dhe më është një loj bible në fushën e kur bëhet fjalë për strategjinë. Dhe këy ka qenë një nga autorët e reformave prusiane që sollën modernizimin në frontin e luftës. Por në thelb, ajo që ju i referoni librit aty ka të bëjë me disfatat e mëdha që psuan prusianët përballë Napoleonit dhe analizat që janë bërë kësaj. Disfatat e mëdha që gjermanët e bën dhe pastaj nxorën mësime dhe bën. Pastaj luftat e mëvojshme bën namin. Bën namin, po. Sepse arritën të mësojnë nga humbja, se merita është të mësosh nga humbjet. Dhe një ndër gjërat themelore që ata arritën të mësojnë ishte që ushtria nuk mund të jetë një makinë skllevrish që smendojnë. Por do të jetë një strukturë njerëzish të lirë që mendojnë që kanë liri për të vepruar. Liri për të vepruar në funksion të një qëllimi të përbashkët. Pra, liri jo për të caktuar qëllimet, por liri për të zbatuar, për të arritur qëllimet. Dhe një nër argumentet kryesore për se fituan francezët, si pas atyre që janë marrë thellë me këtë, është se francezët ishin një ushtri qytetarës lirë. Qytetarës,
në ushtri, ishte lindur qytet në Francë. Francë lindur. Ishte lindur qytetari i lirë. Njëri që nuk thehet në sklav, në makinë që duhet komandu nga lartë, dhe në thelë. Edhe gjithë fryma e ati principi që spjegohet në libër, ka të bëj, që është drejtimi për mes misionit, ka të bëj, është një evokim për njeriun e lirë. Duket si paradoks, duket si absurd, se si mund të evokohet kjo gjë në ushtri, sepse ne kemi një përfytyrim arkaik për ushtri, si në mos në Shqipëri, në flasë përfytyrimi qytetar ose publik, nuk kuptohet, më dhe e gjonë, si jam ushtar, nuk jam kapter që të rinë rrjetë, kuptohet si kur ta janë sa njerëz që rinë atje, pra se kjo është përfytyrimi popullor për këtë. Në fakt, është e kundër, një ushtri e sukseshme, nuk është një ushtri sklevrish, që rrinë si hunja, aty edhe dikush i lëviz. Po është një ushtri njerëzish kreativ, që kanë kreativ, kanë iniciativ, kanë guxim, kanë dhe përgjegjësi. Dhe këtyre Clausewitz, disa menditarëve të tjerë, u takon merita që arritën që ato produkte themelore të iluminizmit, i cili është vend qendër njeriu, e lirë, arritën ti kuptojnë, dhe t'i shëndrojnë në parime, drejtimi për forcët armatosura në luftë. Dhe arritën të bëjnë reformat më dha dhe ndryshime jashtëzakonshme që mbeten edhe sot e kësaj dite referencë. Pra Clausewitz dhe parimet e tij janë do të kushdo do të di kushdo, çdo politikan që merr me shtetin do të di. Do të di mirë. Ndërsa këtu ngjon akoma kështu absurditet të tilla që për shembull ato citatet e famshme të tij që lufta është vazhdimi i politikës me mjetet e tjera këtu në Shqipëri para 90 e thonë si shprehet Leninit për shembull. Ja vishin Leninit. Ndërkohë që është po patjetër këtu e di çdo e di gjithë bota normal. Ne kam fjalë që është një është fatkeqësi që nuk është në Shqip. Dhe është fatkeqësi që si jam i rriti kisha hyrë për ta përkthyer sepse do një përkthim do që të merret dikush i fushës. Është përkthyer në shqip nga anglishtja, po nuk është ajo. Duhet përkthyer nga origjinali gjermanisht. Dhe vim kështu tek pyetja e tretë, që është ajo për ushtrinë. Ju vini nga ushtria. Dhe ju jeni marrë në libër në kapitullin e tretë, mos gaboj, jeni marrë me ushtrinë shqiptare. Dhe keni krahasuar ushtrin e para 90-s me ushtrin e sotme. Si mund ta paraqesim këtë dallim apo si mund ta tregojmë historinë shqiptare, historinë e ushtrisë shqiptare? Unë shkurt se historinë jam munduar ta trajtoj duke ju referuar pikrisht atij konceptit bazë parimit se si drejtohet një ushtri moderne përmes misionit. Dhe kam marr pastaj me atë projektor në dorë kam ndriçuar ushtrinë shqiptare për të parë se si del në çfarë drite shifet lexohet ushtria shqiptare, po ta shohësh nga e këndë vështrim. Dhe si pas asaj del me probleme të mëdha. Dhe unë aty kam besoj që kam arritur nga dy përfundime që besoj që janë të unë i kam vërtetuar, por sigurisht që merito se cili ka mendimin e vet pastaj. Po them që ushtria shqiptare e pas luftës dytë botërore pati një periud konsolidimi, ngritje, profesionalizmi, e cila kulmoj, flasë terma profesional, ushtarak, me hyrën në traktatin e Varshavës, ku u bë pjesë një familje ushtarake, profesioniste, pavarësisht ideologjisë e tjere, po ishte në nivelin instrumental, ishte një ushtri me unitet të komandimit, me strukturat qarta, ishte një ushtri që ishte mbështetur në parimet të caktuara, profesionale. Dhe pastaj kjo ushtria shqiptare përpësoi dy thyrje të mëdha, që ishin periudha e daljes nga Traktati i Varshavës, e vuri ushtri shqiptare në kërkim të ndonjë reference, dhe në këtë eufori ose në atë kriz, nuk e di si mund të jave emrin, u bën nja dy eksperimente të jashtëzakonshme fatale. E para ishte heqja gradave dhe e parimit të unitetit komandimit. Pra, në është një parimi vjetë në ushtri, që në ushtri
një vartës nuk mund të ketë dy eprorë. Thonë dhe latinët, ai sklav që ka dy mastra, është i lirë. Dhe u hoqë parimi dhe u vendosë komisari. Ishte hequr dikur, u rikthy komisari. U hoqë në gradat, u shtarake. Kjo ishte një thyrje e jashtë zakonshme. E jashtë zakonshme. E dyta, se hoqë pikrisht sistemin nervor, me cilin ti mbaj gjatë gjithë një organizm kaq të madh. Ta lësh pat një sistem që transmeton në mënyrë eficiente komandat. Dhe dyta ishte tentativa absurde për të që kjo ishte shpike, pastaj morë një fjali të Leninit, një fjali që kishte thënë dikur ai dhe që ai kishte elaboruar më tej për gjithë popullin ushtar shkollën e lirë ushtarake dhe krijuar shkollën e lirë ushtarake, e cila në fakt çfarë ishte? Ishte një përpjekje për të bërë gjithë popullin ushtar. Dhe në pikpamje formale e bën këtë gjë. Çdo qytetar shqiptar që ishte në moshë i dha një armë, një palun, një uniform, i caktuan një depo ku ke për të shkuar për të marrë, i caktuan dhe një pozicion ku ke për të luftuar dhe për të vrarë. Dhe këto dy lloj i quajmë atje revolucione, në fakt ishin shkatrime të jashtëzakonshme sepse e gjitha ishte ndërtuar mbi një paradigmë të gabuar. Ti ishe një ushtri e vogël. Kishte ndërtuar një skenar gjeopolitik të pamundur. Kishte thënë që vendi mund të sulmohet edhe njëkohësisht nga NATO dhe nga Traktati i Varshavës. Dhe po ju tregoj një humor këtu, një barcol anekdotë nga Fieri. Një komandant i batalionit dikur, një nga ata rezervistët, ishte një inxhinier, i japin alarm, vinin këta nga ministria dhe i thonë alarm tani dhe nxjerrin gjithë mblidhen gjithë këta me siç ishte në kohë që do dilit atje ku ishte rajoni për dalë dhe dolën këta gjithë. Edhe i dhanë një situatë, i thanë që situata është kjo, armiku ka zbarkuar në Vlorë me kaq divizione, në Fier, në Kavaj, këtu, ka rënë Fieri, ka rënë Vlora, ka rënë kjo, ka rënë kjo. Tani ti tha çfarë vendimi do marrësh për shtabin e batalionit? Ky djali mençur. Sa tash i mungelën të thonë batalioni dorëzohu. Po të sy të u alarmun këtë, sa ta kishin me pasion të shkretë. Sy të, po tha që se edhe Fieri ka rënë. Edhe Vlora ka rënë, po në djallë vete qafe Koshovicës, sa ty ishte. E kishin... Tani Shqipëria, kishin nërtu një skenar tjilë, që ishte e rrethuar nga gjithë bota. Dhe bota, thote, në janë të shkura këto, nuk, se unë i kam dokumentuar atë. Dhe bota mund t'i silmoj dhe së bashku Shqipërin, aqë vlerë kishim, ne, se mund t'a silmoj së bashku. Ta shti për ta zgjidhë këtë ushtrim geopolitik të pamundur, ti do të bëjë vetëm fallë, do shtije një loj falli geopolitik për ta zgjidhë dhe bënin receta për të bindur veten se si mund t'ja dalim ne në këtë skenar. Dhe e para ishte duheshin numra. Ata, si t'i bëjmë numrat, du t'i bëjmë skem tjerë, aq popullsi kishte Shqipëria. Du t'i bëjmë ushtar të gjithë. Du t'i jam këtë, du t'i jam këtë. Tjetër, nuk kemi armë. Atëherë do bëjmë bunker për të futur brenda. Për të futur. Dhe ndërtuam një sistem, një antisistem, për arsye se formula më keqe për vendet dhe ushtritë e vogla është mbrojtje. I vogli në luftë ka vetëm një mundësi, ose të godasë i pari, ose të dorëzohet i pari. Ka shumë e vështirë që në disproporcion të madhë forcë, edhe më kam paraqitur aty disa shembuj të Izraelit për shembull. Izraeli, po. Izraeli, për shembull, ka arritur të mbijetojë në disproporcion të jashtëzakonshëm forcash atje. Vetëm sepse ka thënë, nuk mund ta pranoj goditën, se po më ra një herë më rrëzuan në tokë, ose është dorë e madhe ajo që të vjen. Po. Atëherë ngjelet mua që po parë që ka një gjas që ti të më godasësh, do të godasëm përpara. Kaq. Tash kjo betonizimi dhe bunkerizimi ishte një bunkerizim edhe i mendjes. Se u kriju e ideja që tani e zgjidhëm ne. Bëm bunker, bëm depo, rezerva ushqimore, këto, dhe këto tjera s'ka që të ndodhe. Dhe kja aty absurditete, që janë në një farë mënyre turpruse, po të shohër që aty dele argumenton një shef shtabi për gjithë, dele argumenton e në të kohë që thoshe, një batalion i uni vendosur në qendra zjarri, do një 25 bombe si ato të Hiroshimës atomike për ta zgjësuar. Dhe thot pasaj, duke qenë se duan kaq shumë. Ata s'kan kaq shumë bomba. Kështu që ne... Kështu që s'kan leverdi dhe s'do nga godasin edhe. Kjo ishte ajo... Të kryosh një bestytni dhe të ashtorosh në strategji, është
dëmi madh që është bërë. Por ama, kjo duket pak tani ka një sot mund ta shohim pak si edhe me një lloj edhe mund të qeshim atë. Dakor, po ka pasur një kost të jashtëzakonshëm. Kost absolutisht. Dhe ekonomia, i dashur Sander se po, po duat kalojmë më bash, duat diskutojmë edhe pjesën e fundit Kosovës. Pas 90-s pastaj juve keni marr pak me vitet me 97-ën dhe aty keni vënë re me sa pashun që kriza më e madhe ajo që pash liber, ishte që autoriteti drejtues, komandues dhe ajo, si tu ashtë thelbi, komandues i drejtimit ushtris, nuk u treguan në nivelin e duhur. Si mund ta themi me po, një fjalik të gjithë, se do të kalim fjalik, në pjesën e dytë për Kosovën, se duhet njep një vendit dhe për ta. Fjalia që duhet themë shtu, kush do me, shtu duhet lecu e libri që ta e kushtu. Po, po atere... Da të themë këtu, 97-a ka qenë një ndër dramat më të mdhaja në historinë tonë kombëtare. Një ndër dramat më të mdhaja. Prej të cilës ne nuk kemi nxjerr asnjë mësim. Dhe kjo është drama më e madhe, është kjo që s'kemi nxjerr mësim se sa vjet dram. Kishte detyrë Shqipëria të nxjerrte një mësim se si një ushtri stërmadhe, një investim me tjera tjera, se si mund shkërmoqet nga vetvetja, nga populli i saj. Si mund shkërmoqet për shkak për shumë arsye, por në radhë të parë ishte kriza e mendimit të lodhur ushtarak shqiptar, i cili u shkatrua. Mendimi ushtarak, do thot, është mendimi udhëheqjes politike. Udhëheqjes politike. Edhe me radhë, në gjithë linja pastaj. Sepse u shkatrua një ushtri e madhe dhe u pasu, u krijuan pasojë që kemi sot, do e kemi edhe nesër, se s'funksionoi një instrument themelor i shtetit. Pse? Sepse le kishim një udhëheqje politike dhe ushtarake të krejtësisht të pa aftë, të pa përgatitur, të pa pjekur dhe të mësuar keq. Një ushtri e cila është mësuar vetëm për të vepruar si makinë për të pritur, ç'a thot ai. Dhe në momentin që ai lart nuk është, atëherë gjithë kjo vdes. Dhe kjo është fataliteti i një ushtri dhe një shteti. Dhe tani do të kalojmë tek pyetja e fundit për Kosovën. Dua një mendimin tuaj i dashur Sander. Si e gjykoni ju? Cili është mendimi juaj për atë që po ndodh në Kosovë? Unë them që ajo që po ndodhë sot në Kosovë është, nuk është në gjëre, në fakt. Së po ndodhë asë gjëre. Pavarësisht se gjëre për ditë, bo, të shuë, po plas lufta, po tjerët. Nuk po ndodhë. Ajo që po ndodhë sot është një ngjarje që konstante që nga 99-a që vion. Kosova nuk arriti në 99-ën, kur fitoj luftën, të vendosi sovranitetin mbi teritorin që u çlirua. U çlirua, tha Kosova. Po nuk u vendos sovranitetin mbi të gjithë territorin. As kur u krijua formalisht shteti, kur u shpall Republika, kur u bë kushtetuta, nuk u arrit asnjëherë të vendoset sovranitetin në gjithë territorin. Tani duhet dim një gjë. Me përkufizimin e shtetit, që është dhe i definicioni i shtetit, është i sankcionuar dhe në konventën e Montevideo, ku përcaktohet çfarë është shteti. Dhe një nër tre atributet themelore për qënë shtet është kontrolli mbi territorin. Një nër atributet përkufizuese është kontrolli mbi territorin. Kosova nuk e ka bërë. Dhe tani ka tentativa për ta bërë, për ta marrë kontrolin. Është punë e pakryer, në fakt. Kurti po përpiqet të zgjidhë një detyrë të pakryer, do ishte zgjidhur. Sa më shumë kohë ka kaluar, më e vështirë bëhet marrja e kontrollit mbi territorin, pra sovraniteti. Dhe kjo është e para. E dyta ka të bëjë me një metamorfozë geopolitike të Serbisë, e cila ka arritur që nga një fuqi luftëzitëse, përgjegjëse për tragjedi të mëdha, më të mëdha në Europë pas luftës dytë botërore, arriti të dalë, të shmanget nga përgjegjësia shtetërore. Dhe sot Europa, me një naivitet, themon, burokratik, po tenton të bëjë diçka të pamundur për arsye se nuk mund të ndërtohet paqe pa u larë llogaritë e luftës. Serbia nuk është vënë para përgjegjësisë si shtet, si u vu Gjermania. Pas luftës dytë botërore. Gjermania. Dhe këtë ju e theksoni tek shkrimi i fundit që patët. E kam thënë aty. Gjermania tani miratoi për herë të parë strategjinë e sigurisë kombëtare për herë të parë, sepse ata kishin kujdes edhe për të mos artikuluar interesa kombëtare, sepse për shkak të përgjegjësisë. U vjen, kanë një vetë frenim
Megjithatë këtë radhë bën se lufta në Ukrainë e tjera u detyruan të ndërtojnë një. Dhe aty, ata thonë prapë sot, thonë që ne identiteti ynë tonë, na jep të mendojmë që jemi ekonomia më madhe në Europë, populli më i madh në Europë, por që kemi shkaktuar, shpërthyer luftën e dytë botërore dhe kemi shkatruar gjatë kësaj lufte vlerat themelore të njerëzimit përmes Holokaustit. E prandaj, thonë, ne kemi përgjegjësi sot, mas 80 vjetësh, prapë, Gjermanët që janë, sot ata gjyshit e tyre, bëtë fjallë, ndjenë përgjegjës, për t'i dhënë garanci fëqinjve tyre, që ne kemi përgjegjësi për ju, jo thjesht ju pranojmë, po kemi përgjegjësi për t'ju mbrojt ju. I shpallin përgjegjësi ligjore për mbrojt Izraelin që është atje, pse? Se ndjenë pendes historike të përhershme për atë që kanë bërë. Tani, për anti-analogji, serbët i bën dhe këta, e bën dhe këta shohën e tyre në Ballkan. I vranë, i masakruan, civil, pa fund. Dhe mbaroi lufta, sikur s'ndodhi asgjë. Dhe sot, po kanë arritur me finte të caktuar politike që të na shfaqen jo si përgjegjësit e djeshëm, po si viktimat e reja. Është për të ardhur rënd që është lejuar kjo metamorfozë, edhe për fajin e shqiptarëve, patjetër. Do të thosha. Patjetër që po, por edhe për atë një lloj letargjie burokratike të atyre europianëve që merren me këtë punë. Për ta përfunduar i dashur Sandër, sepse koha pothuajse mbaroi, do të thosha ju po të ishit si thua pranë në Kurtit, çfarë do t'i këshillonit atij? Unë Kurtit do t'i këshilloja diçka që është fare thjesht në marrëdhënie ndërkombëtare. Në marrëdhënie ndërkombëtare nuk ka ligj ndërkombëtar. Përdoren terma në mënyrë retorike, përdoret si shitet si diçka si flori i kulluar. Si diçka e vlerë. Marrëdhëniet ndërkombëtare, marrëdhëniet midis shteteve nuk ka suprashtete që rregullojnë marrëdhëniet. Marrëdhëniet rregullohen me marrëveshje, me diplomaci, me tjera, por në fund është fuqia. Në fund të herës, për të realizuar qëllimet në skenën ndërkombëtare, në raport me shtetet e tjera, në marrëdhëniet me shtetet e tjera nuk kemi se në marrëdhënie si qytetar, për shembull, ne kemi mundësinë që të shkojmë tek polici, tek gjykata, këtë tjetër, se kemi dikasi për që ka monopolin e fuqisë. Po, edhe që ka fuqinë. Që ka fuqinë ai, ne s'kemi as armë, edhe s'kemi as drejt. Marrëdhënie ndërkombëtare nuk ka dikat lart që ka fuqinë, që imponon në qytet. Këtu fuqinë kanë vetë shtetet, kanë armët, kanë atributet, kanë ligjet e bodhe luftë. Tashi kur tenton të bësh diçka në marrëdhënie ndërkombëtare, duhet të kesh fuqi. Dhe fuqia është fuqia politike, fuqia diplomatike, fuqia ushtarake, fuqia me fuqi politike dhe fuqia popullore, sa kemi shtetje, sa kemi. Dhe fuqia ushtarake, që është instanca e fundit. Në qofë se këto nuk i ke, pra në qofë se objektivi që do të arrish ti, nuk më shtetet nga i fuqia të caktuar, është më mirë më si turësh ati objektivi, sepse jo dhe që sa arrin objektivin, por mund të humbasësh. Pra da e rëndësishme është që të bën llogari të qarta, kur bëhen si përmarje në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Fuqia tingëllon cinike ndoshta, po, por, tingëllon për shumë njerëz tingëllon, po flet ky. Është kaq e thjeshtë dhe kjo bota normale këto i mëson në shkollë. Po absolutisht. I mëson në shkollë që ti të bësh faktor, duhet të kesh fuqi, sepse nuk ka policë ndërkombëtare. Nuk ka kushtetuta ndërkombëtare. Ka organizatë, OKB është një organizatë e cila mundohet të moderojë, po pa fuqi. Pa fuqi. Nuk i imponohet dot dikujt me forcë. I dashur sa kesh vetë forcën. Ishte kënaqësi që ishim bashkë, si gjithmonë na mbeten shumë gjëra pa diskutuar. Unë do t'i ftoj edhe një herë teleshikuesit që në qoftë se kanë mundësi ta gjejnë dhe ta marrin librin e Sandër Lleçit, sepse është një libër vërtet që ka plot gjëra me interes për jetën në demokraci dhe sidomos për jetën tonë të përfshirë nga globalizimi dhe për të kuptuar më shumë edhe çfarë është shteti, çfarë jemi ne dhe cilët janë kufit brënda vetës tonë dhe kufit e shtetit. Dhe tani do të kalojmë në pjesën e dytë, por përpara se të kalojmë në pjesën e dytë, unë do të lidhem me profesorin nga Prishtina, Shukri Klinakun, do të përcjellim zotin Sandër me këngën që e filluam, me Scorpionsat Wind of Change. Dhe pastaj do të kalojmë në pjesën e dytë.
Ndaj, në fillim fare, për ta thyer pak edhe atmosferën e këtyre bisedave që bëhen në mbrëmje, do doja t'ju bëja këtë pyetje ju. Çfarë na tregon fizika sot? Dhe si mund t'i tregojmë shkurt arritjet e Nobelistëve të fundit në këtë fushë? Pra, çfarë na tregon fizika sot në lidhje me universin, me botën ku jetojmë? Flasim për gjithësinë. Sigurisht që nuk është meritore vetëm fizika të flasë, por duhet të referohemi shkencës si ndërsi, sepse ashtu sikur se që gjithësia është një me gjitha ato larmi që i ka, edhe shkenca me gjitha njohuri që i ka është një e përbashkët. Do të thotë, ne shkencat i ndajmë në fizikë, kimi, biologji për shkaqe didaktike, për ndryshe të gjitha bashkë përpiqen t'i japin përgjigje pyetjes se çka është gjithësia, si funksionon kjo botë, ta njohin natyrën me një fjalë. Se sa e njohim gjithësinë, se sa e njohim natyrën, kësaj çështje mund t'i qasim në dy mënyra, në aspektin kohor dhe në aspektin vëllimor të dijes. Po e shtrum pyetjen në aspektin kohor, për shembull, që 3 milion vjet ekziston njeriu, atëherë ne do duhet të ishim shumë krenar për arritjet që i kemi bërë, sepse vetëm në këto 10.000 vjetët e fundit ne kemi filluar të shtresojmë dije të shkruar dhe të sistemuar. Madje edhe në këto 10.000 vite ne nuk kemi pasur gjatë këtyre viteve shkencë të mirëfillt me plan, do të thotë, kemi pasur vetëm 3-4 shekuj, do të thotë, mas shumë di 4 shekuj. Kështu që shikuar nga kjo aspekt kohor, ne mund të themi që kemi arritur shumë ta njohim natyrën, ta njohim gjithësinë në tërësi. Mirë po, kur të shikojmë për nga vëllimi i dijes që kemi, për nga vëllimi i njohurive, atëherë duhet ta ulim kokën edhe të punojmë shumë, sepse vëllimi i panjohurave është shumë më i madh se sa vëllimi i të njohurave. Madje edhe në mesin e këtyre të njohurave që i kemi, shpesh dim të themi për gjërat më të zakonshme, nuk i dim. Për shembull, është e çuditshme të thuhet që shkenca që është më e thirrur atë përkufizoj se çka është koha, thot nuk e di çka është koha. Koha, të cilën e përdorin i madhe i vogël, të cilën e përdorin njerëzit nga të gjitha profesionet që ekzistojnë, të cilën e kanë përdorur edhe njerëzit e lashtë, madje edhe kanë shpikur njerëzit e lashtë, dhe njerëzit modern me gjithë këtë shkencë janë të pështetur për muri dhe është interesant dhe është të vje keq kur i lexon fizikanët më të mëdhej të botës që thonë nuk e dim, nuk kemi mundësi ta. Kanë mbetur tek Thomas Aquini që thoshte kur ju, domethënë unë e di se çfarë është, nëse nuk gaboj, por kur më pyesin të tjerët unë nuk di t'ua them. Augustini, po, shën Augustini. Është vërtet do të thotë që ai e ka thonë këtë para 8-9 shekujsh. Ndërsa në të njëjtën situatë jemi, po thuj se jemi edhe sot. Mirë po, sikur se që thash, ne kemi arritur mjaft, por duhet të jemi të vetëdijshëm, sepse disa nga ato që ne sot konsiderojmë se i njohim, kërkojnë rishqyrtim të vazhdueshëm. Madje unë mendoj se ka shumë gjëra të paqëndrueshme, por që tashmë janë etabluar në shkencë, edhe për shkaqe të ndryshme, për shkak se edhe shkencën e bëjnë njerëzit fundit, dhe derisa shkencën e bëjnë njerëzit, edhe shkenca vuan sikur se të gjithë organizmat tjerë shoqëror, nga konformizmi, nga funksionimi si fe, nga funksionimi si politik, nga ndikimet e interesit, nga gjitha këto vuan edhe shkenca. Dhe qoftë për këtë apo për atë arsye, sot ne kemi etablim të çështjeve të gabuara në shkencë. Do thotë,
sikur si thash më parë, nga thesari i njohurive që kemi lënë për të dëshiruar fakti që nuk mund të përkufizojmë disa çështje elementare, për shembull sikurse ç'është koha, sikurse ç'është drita etj, por edhe disa tjera që tashmë janë të etabluara, por për binjen time dhe jo vetëm timen, janë të etabluara gabimisht. Qoftë për shkak të kompromisit, dhe në shkencë ka kompromise, qoftë për shkak të një autoriteti, qoftë për shkak të majorizimit të një metode. Që për shembull, po nisna nga kjo e fundit, për shkak të majorizimit të një metode, sikurse që është metoda e zhvendosjes së kuqe me anë të efektit të Doplerit, mendohet se është gjetur se gjithësia zgjerohet. Dhe sot gjithandej ka konsenzus të gjerësh shkencor kjo teori tashmë 70 vite, edhe nuk e diskuton as i malli si vogël, cilin do libër të hapësh, pa diskutim thuhet që zgjeri gjithësia shkon duke u zgjeruar. Për bindjen time ky është një gabim elementar, ose një gabim tjetër elementar që sot është ngulitur në shkencë e që është si rezultati kompromisit të shkencëtarëve, është natyra duale e materjes, natyra e dyfishte e materjes. Unë konsideroj që materja është një fishe, por i madhe i vogël në shkollë, sot e mësojmë që natyra e materjes është dyfishe. Pra ajo na paraqitet edhe si grind, edhe si val. Gjo që përbinje time është gabim i ron edhe filozofik, madje, pse sepse nuk ka mundësi që vala ti konkuroj grimcës. Grimca është qenja, grimca është ajo që ekziston, ndërsa vala është një mënyrë e lëvizjes e shfaqjes grimcës. Urdhëni? E shfaqjes, një mënyrë e shfaqjes, një mënyrë e lëvizjes, e shfaqjes së grimcës apo jo? Është mënyrë e lëvizjes. Vala është mënyrë e lëvizjes, nuk mund të jetë mënyrë e qenjes së gjithësisë, e qenjes së natyrës, e qenjes edhe të natyrës, po edhe të materjes. Do të doja, i dashur Shukri, një vështrim të shpejt në këto tre Nobelistët e fundit në fizikë. Çfarë i kanë sjellë shkencës, ose cilat kanë qenë arritjet e tyre për cilat ata janë vlerësuar me Nobel? Nuk e di, këtë doni mund të përbëndi. Nuk është... Thatë edhe njerë, jo, do të kisha... Edhe njerë do t'i referohem... Po. Po vazh... Edhe njerë do t'i referohem asaj fjales që edhe shkencën e bëjnë njerëzit, prandaj ka gabime, ka shkelje, dhe sidomos ku ndohen çmimet, sepse aty pastaj luhen edhe interesat e drejtë për drejta. Po, normal. Kështu që jo gjithmonë çmimet kanë shku te njerëzit e merituar, apo për të arriturat me vlerë që e kanë merituar atë çmim. Do të thotë, kur Alfred Nobel në vitin 1895 e ka lënë porosin për të ndarë çmimi Nobel me emrin e tij, ai ka thonë që këtë çmim është mirë dëshiroj, do më thonë që ta fitojnë njerëzit për të arriturat të cilat kanë bërë që njerëzit të përfitojnë nga ato të arritura. Pra, do të ishte e dëshirueshme që çmimi Nobel për fizik të jepet për të arritura konkrete dhe mundësisht që tani më janë aplikuar dhe që njerëzimi ka pa dobi, ka fitu prej tyre. Ndërsa, larg çmimit do duhet të ishin teoritizimet që presin të verifikohen. Fatkeqësisht, shpesh kemi raste kur, si në mënë kone fundit, kur çmimet i japin teorive që ende janë në verifikim e sipër apo janë larg verifikimit. Në këto 3 vitet e fundit janë ndarë çmime, për shembull në 2020 që është i pari nga këto 3 vitet e fundit, do të thotë është ndarë ndërmjet një britaniku që ka qenë bashkautori Stephen Hawkingut për zbulimin e vrimave të zeza, dhe si kur ka përmunduar se vrimat e zeza janë derivati teorisë së përgjithshme të relativitetit. Edhe ndërmjet një Amerikaneje dhe një Gjermoni, të cilët kanë
kanë zbuluar se në zemrën e galaktikës sonë gjendet një trup kompakt masiv. Unë konsideroj që çmimi Nobel është i huqur në këtë rast për arsyen e thjeshtë sepse janë çështje të cilat megjithatë presin për verifikim, janë çështje të cilat për shembull zbulimi i objektit masiv kompakt në zemër të galaktikës nuk është ndonjë e arritur për arsye se ne edhe në jetën e edhe nga trupat që kemi të bëjmë për ditë me ta shohim që për shembull kumbulla apo qershia në përthom është më e fortë apo tashmë me dekada dihet se toka në zemër të saj është me një përthom të fortë apo dielli apo edhe vetë galaktikën kur ne e shikojmë ne e shohim që ajo krijet i ka gjithnjë më të rrallë ndërsa në zemër është kompakte që do të thotë un për me përmbyll këtë shpjegim un nuk mbështetem në atë që shkenca sot flet për vrimën e zezë. Është përbi një dime një nga huqjet e fizikës. Në vitin 2021, besoj që çmimi ka shkuar me merit të njerëzit të cilët janë përpjekur të ndërtojnë një model i cili do të ndihmonte në vlerësimin sasijor të ngrojes globale. Edhe se është ndarë ndërmjet tresh fizikanëve dhe një italian i cili ka bërë ndërlidhje ndërmjet çrregullimeve të shkallës atomike dhe të shkallës planetare. Këto të fundit për me shpjeguar në mënyrë simbolike është një fjali atje e këtyre studiuesve të stuhive atje në të cilat e godasin më shpesh bregun lindor të Amerikës, që një flutur tund krahet në Afrikë për shembull, edhe ajo valvitje e ajrit nga krahët e flutrës përfundon si stuhi në Amerikë. Do të thotë në mënyrë simbolike derisa të theksoj se pse fizikani italian ka marrë çmim Nobel duke i ndërlidhur këto rregullime të shkallës atomike me rregullimet e shkallës planetare. Edhe në vitin e fundit tre fizikanë të tjerë kanë marrë çmimin Nobel për parim, madje edhe për hudhin e bazave të shkencës së informacionit kuantik. I dashur Shukri, unë kam një pyetje tjetër. Ju në Mosgaboj në vitin 2016 apo jo? Jeni zgjedhur ose keni fituar çmimin si shkencëtar i vitit në Kosovë? 2016 ka qenë? Po. Dua të di cili ishte kontributi që keni dhënë atë vit, cila është fusha juaj e studimeve që ju tërheq më shumë dhe në çfarë rezultatesh keni arritur kur keni botuar librin tuaj që kundërshtoni Einsteinin. Po mundet domethënë në mënyrë sa më të përmbledhur që të fitojmë kohë. Në fillim të vitit 2017 më është akorduar çmimi për cilin folët për vitin 2016. Unë brenda këtij viti kam botuar 8 punime shkencore, dy prej cilave dhe i kam paraqitur në konferenca shkencore. Kuptohet fusha e gjerë është fizika, mirë po ajo fusha e ngushtë në të cilën janë botuar, në cilat kanë bënë me ato punimet për cilat kanë marrë çmimin, është relativiteti, domethënë relativiteti në fizikë. Relativiteti buron nga është një fushë fizike, do thotë, po është fenomen, do thotë, në i natyrës, i cili buron nga pamundësia natyrore që dy vojtues të qëndrojnë njëkohësisht në të njëjtin vend. Dhe duke qenë se nuk ka mundësi të qëndrojnë dy vojtues në të njëjtin vend, atëherë ata për vlerësim të një ngjarjeje japin qëndrime të ndryshme. Nga kjo shihet se relativiteti është i vlefshëm jo vetëm fizik, por edhe në shoqërinë, në politikë, në ekonomi dhe kudo. Për shembull, dy analistë politik për shkak të bindjeve të ndryshme që i kanë, domthonë ato quhen pozicione të ndryshme të tyre, për të njëjtën ngjarje kanë shikim të ndryshëm, kanë vlerësim të ndryshëm. Ndërsa konkretisht çka kam arritur unë domthonë për relativitetin në fizikë, kuptohet,
Un kam arritur që në fjalojnë e lirë, kam arritur ta të tregoj që teoria speciale e relativitetit a Einsteinit nuk qëndron, dhe më ka kundërshti të bëshme dhe nuk qëndron, jo pak, po fund e kryje nuk qëndron. Po në terma shkencor, por me fjalor të përditshmëris, un kam arritur të tregoj që koha është relative edhe në jetën e përditshme. Për shkencën, koha është relative edhe në relativitetin galilean. Sepse prej vitit 1905, mendohet se koha relative në jetën e përditshme nuk ekziston, apo është e pa mundur të motët. Unë konsideroj që koha relative në jetën e përditshme, në jetën e përditshme është gjithmonë e pranishme, lehtësisht e matshme, madje kanë ditur ta motin edhe njerëz të larë se lërë mo ne sot. Që një shembull shumë të thjesht, të cilin njerëzit mund të provojnë edhe e provojnë, madje çdo ditë edhe punojnë me të. Për shembull edhe ju, zoti Ilir, ju ka ra që të udhëtoni me aeroplan, me tren, edhe të lexoni, ha, gjatë udhëtimit. Dhe tash, shtroj pyetjen, gjatë udhëtimit, ju keni bërë shfrytëzimin e kohës dy fesh në qofë se keni lexuar, sepse ju keni pas obligim prej, për shembull prej Tiranës të shkoni në Vjenë. Dhe ka, kjo ju ka marrë 2 orë, mirë po gjatë atyre 2 orëve, ju keni lexu 2 orë, që të thotë ju keni shfrytëzu kohën dy fesh, edhe mund të ashtrojmë një ekuacion të thjesht, të e fluturimit të aeroplanit, plus të e leximit, është 2 të, se njëra të është e ngjarjes, ndërsa krejt koha që ju e mishvizu është dy fish i soj. Kjo është realitet. Por, si ta quajmë këtë kohën që ju e mishvizu dy fish? Kjo është kohë relative. Sepse, realisht, rrjedh vetëm një kohë. Një kohë. Por me qenë se ju e keni mishvizu dy fish atë, për ju është kohë relative dhe keni përfitime të dy fishta. Dhe që kam bërë në tash, këtë e kam shtruar në ekuacione matematikore, këto që janë duke u po aty në onën time të gjathë, por me gjast në ekran shikuzi dhe në onën e majtë, po. Dhe të thot, e kam shtruar këtë me ekuacione të levizja. Arritra tjetër e ime është që kam treguar me ekuacione, me shembuj, me figura, po kam marrë shembuj konkret edhe eksperimental, që drita nuk është ashtu si kur se thët teoria speciale e relativitetit, nuk është ashtu si kur se që thët fizika tash 115 vjetë, që është jash zakonshme për shkencën. Drita është jash zakonshme vetëm për neve si njerës, sepse në ndimon me shiku. Për ndryshe, për ligjet e fizikës, drita është absolutisht e njëjtë si kurse të gjitha materjet tjera. Që do të thotë, ajo mblidhet edhe zbritet me të gjitha shpejtësit e tjera. Po të mos mblidhej dhe po të mos zbritet me shpejtësit e tjera, thjesht efekti Doppler nuk do të mund të ekzistante. Ose, me një term edhe matë kuptuashëm për shikuesit, radari nuk do të mund të matë të shpejtësin në veturave, po të ishte ashtu si kurse që thët teoria speciale e relativitetit. Po të ishte që shpejtësia e dritës është diçka e jashtëzakonshme. Vetëm me faktin që ajo është krejt e zakonshme për ligjet e fizikës, hyn në raport me shpejtësinë e veturës, edhe ne me anë të radarit mund të ndajmë shpejtësinë e veturës. Do të thotë, unë këta kam bërë edhe në mënyrë eksperimentale edhe është e botuar në... Unë kam parë i dashur Shukri që këto që botime tuaj... Edhe një diçka tjetër shumë konkrete që kam arritur është që si mas teorisë Einsteinit, ekuacioni i valës është invariant vetëm ndaj transformimit të Lorencit atyre të teorisë speciale të relativitetit. Ndërsa une i kam transformuar transformimet e Galileit, këto ekuacionet që shien në prapavi të tretat, e shieni aty një pjesë ekuacionit është me të katërt, gjithë dy ekuacionit janë me të gjyrë protokolli, dhe ajo pjesa me të katërt është shtese imja.
Dhe tash, kur ekuacioni i valës i nështruat këtyre ekuacioneve të Galilejt, atëhere ato dalin invariant ndaj ekuacioneve të Galilejt, gjo që kompletohet krejt parimi i relativitetit edhe për transformimet e Galilejt. Ndërsa, kë ekuacioni i fundit që është shumë i thjesht, që prim thyr për që baraz me u prim thyr për u, është përgjithsim i këtyre tri ekuacioneve të më parshme, të më sipërme që shihen, edhe kjo është në botim. Djema kanë kthy punimin për ta rishqyrtuar disa elemente dhe do të botohet së shpejti, besoj brenda muajit, korrekt. Ju këto botime, unë kam parë që i keni botuar tek revista shumë prestigjioze në botë. Janë revista që merren me problemet e shkencës, me problemet e fizikës, të natyrës, dhe janë revista me emër. Si e kanë pritur kolegët tuaj, jo vetëm në Prishtinë, po edhe në Perëndim, ose këto kërkimet e reja që po bëni ju, apo rezultatet që keni arritur ju? Unë mendoj që nuk e ka vështirë, vërtet, shikusi edhe ju, dhe të që ta gjykoni që një pjesë e madhe, do më përshkak të inercionit, përshkak se janë mësuar me diçka me dekada, e kanë vështirë, domethënë, ta pranojnë lehtë të rinë. Gjithçka e re ka depërtuar me vështirësi. Mirë po, derisa punimet janë botuar... Jo, këtë do të thosha dhe unë, përderisa ato botohen, do më përderisa ato publikohen, në një farë mënyrë ato pranohen. Ka ekipe recenzentësh, të cilët e kanë shoshitur, e kanë shoshitur... Po, pa tjetër dhe japin të drejtë, sepse ju kini botuar tek Elsevën, më duket. Kanë dhonë pastaj shpjegime e tjerë, edhe janë bindur se duhet të botohet. Dhe të thotë, kjo i bije se janë duke ushkrir akujt, edhe kjo i bije se është duke depërtuar kjo përmirësim i madhë, dhe të thotë, kjo teori e re, masak me thonë, kësë zgjerim i teorisë ekzistuese të Galilejt, se unë bështetën në Galilejt, por që e kam zgjeruar dhe tashmë teoria Galilejt, relativiteti Galilejt, si kurse që quhet sot teorie kufizuare për afër dhe tjerë, unë mendoj se kjo teori është e kompletuar dhe nuk ka nevoj as pak për një teori të bëhuar, të ndërlikuar, si kurse që është teoria Einsteinit. Unë të uroj për gjithë këto që ke arritur dhe të uroj vërtet suksese për këtë punë pasionale që bëni dhe kam parë që juve në Prishtinë jeni të organizuar edhe përsa i takon studimit të hapsirës në astronomi, sidomos keni krijuar edhe grupe të tilla. Dhe të uroj për gjitha këto, por për shkak të kohës i dashur Shukri, do të kalojmë te pyetja e fundit. Ne biseduam bashkë dhe unë kam dëshirë t'ju pyes edhe juve. Si e mendoni, si e gjykoni ju atë që po ndodh aktualisht në Kosovë? Çështja është sigurisht për situatën në veri, natyrisht. E acaruar në veri të Kosovës. Me 2-3 fjali, deshta nisëm prej historikut të problemit. Problemi ka filluar në vitin 1999, dhe si çdo histori që ndodhet në perioda për nga veçoritë e periodave, unë do të ndoja këtë histori të problemit të veriut të Kosovës në dy periodat të mëdha, prej krijimit e deri në vitin 2008, kur është kriju shteti i Kosovës, dhe prej 2008-ës deri me sot. Pse është më rëndësi të ndodhet në këto dy perioda? Sepse para 2008-ës, ne, shqiptarët e Kosovës, nuk kemi qenë në gjendje të japim një propozim zgjidhje për këtë problem, sepse ne këtë Kosovën e kishim protektorat. Ndërsa, pas vitit 2008, ne, qoftë me pakon e atisarit, qoftë si nevoj e qetësisë veriu të Kosovës, si nevoj e shtrirje së sovranitetit anëmban teritorit, ne është dashur që të prodhojmë një zgjidhje e cila do të ishte në radhë parë për ne e dobishme e pastaj e pranueshme edhe për palën tjetër. Ne kemi qaluar në këtë drejtim dhe natyrisht ka pasuar
kanë pasuar hapat e zbatimit të takos së atësorit, si pas të cilës edhe parashihet një asociacion i atyre komunave të cilat një vit apo 2-3 vite para propozimit të asociacionit u ndërtuan në mënyrë artificiale. U ndërtuan 4-5 komuna artificiale në vendit të Kosovës, them artificiale sepse edhe fshatrat nga 1000 diçka banor apo 2000 banor u bën komuna dhe u rrit numri komunave në 9 apo 10, që bashkë me ato komunat në veri, të cilat edhe kanë pas 3 prej tyre, sidomos kanë pas shumit serbe, dhe tash kërkohet një asociacion në i këtyre komunave. Tash kë asociacion domethënë me kompetenca shumë apo me kompetenca pak, kjo është çështja sot. Çështu shtrohet problemi sot, mirë po për bindjen time asociacioni, çfarë do qoftë ai, për neve është i dëmshëm. Madje çfarë do qoftë ai, edhe për Serbinë është i papranueshëm. Pse është kështu? Është interesante situata, sepse Serbia nuk mjaftohet, megjithatë, edhe me kush e di çfarë kompetencash për atë asociacion, sepse është një ose asociacion që megjithatë nuk premton për jetë të gjatë të tij, vetiu, ha. Mirë po kjo i takon së armës, mos flasim shumë për profetizim, por të afrohemi për situatën konkrete. Pas vitit 2008, edhe një herë, prej vitit 2008 e këndej, subjekti politik të cilit unë i takoj, një subjekt jo me ndikim shumë të madh, një subjekt jo parlamentar të quhet Lëvizja për Bashkim, duke e ndjerë peshën e problemit, e ka ndërtuar një platformë voluminoze se si do të duhej të zgjidhej problemi i veriu të Kosovës. Do më thonë, ne kemi quajtur atë zgjidhje si reciprocitet i plot në të drejta i komunave në veri të Kosovës me komunat me shumicë shqiptare në jug të Serbisë, atë që ne quajmë Lugina e Preshevës. Do të thotë, duhet të mos keq kuptohemi, do të thotë, reciprocitet prej të drejtave minimale deri në, nëse dojmë i rrit ato, deri në shkputje. Që do të thotë do të vinte ekstremi i këtij propozimi do të ishte shkëmbimi territoreve. Mirpo jo do mos shkëmbimi territoreve, por do mos me kon reciprociteti. E tash, kjo propozim zgjidhje në vitin 2018 morë zgjerim shumë të madh, sa që presidenti Hashim Thaçi filloi ta proklamoi, u bë, domethënë, agjendë edhe nëpër zyrat më zyrat. Po kaloi pastaj edhe mori një pamje tjetër, pastaj mori edhe kështu konotacion negativ në shumë anë. Ju aktualisht me një fjali, meqense dolën dhe titrat dhe nuk kemi më kohë. Ju çfarë do t'i sugjeroni? Çfarë do t'i sugjeroni? Ato që i përmendet ju që morë konotacion tjetër, ato kanë qenë 100% shkoqe elektorale, do të thotë njerëz si Albin Kurti, Vjosa Osmani, Ramush Haradinaj, Salih Berisha, Ilir Meta, absolutisht vetëm për përfitimet e veta e kanë stigmatizuar një zgjidhje shumë të mirë historike, do të thosha, e cila do ta qetësonte rajonin përgjithsisht. Po sot çfarë më bën? Sot unë konsideroj që ne do duhet të gjenim një zgjidhje e cila do të përmbushte 3 kërkesa. 1. Të ndalonte gjithsesi gjakderdhjen, 2. Të evitonte gjithsesi sanksionet për Kosovën, dhe 3. Të na japte kohë që ne ta propozonim një zgjidhje, se me qenë asociacioni nuk po na konvenon, atëherë ta dhomë një zgjidhje tjetër, se nuk ka, s'po na konvenon kjo, as kjo, edhe me qëndrue pa gojë mbyllur dhe pa lëvizur. Pra, ne duhet ta propozojmë një zgjidhje. Të falenderoj shumë, po. Cilat tash janë hapat do duhet nisur nga dorëheqja e kësaj qeverie dhe me shkuën zgjedhje të reja, edhe me fillu pastaj këto hapa që thash për me propozu dhe sigurisht me propozu reciprocitetin e të drejtave të 3 komunave të veriut të Kosovës me 3 komunat e jugut të Serbisë ose të Luginës Preshevës.
Edhe unë i falenderoj juve shumë. Të falenderoj që ishe sot me mua. Pra isha me profesorin e fizikës, Shukri Klinaku nga Prishtina, me një të apasionuar të fizikës, por edhe me një veprimtar politik, me mua, Iliriu Zeirin, këtu pëndahemi, këtu ishte emisioni 40 ADN, miru pafshim të njëjtën tjetër, natën e mirë.